shikues të emisionit Kosovë Show, jemi këtu në Krush të madhe të Rahovecit dhe këtu përballë meje e kam zonjën Fahrie Hoti, e cila është drejtoresh ekzekutive e korporatës bujqësore Krusha. Zonja Fahrie, faleminderit shumë që keni pranuar intervistë për emisionin Kosovë Show. Faleminderit juve, me kënaqësi e kam pranuar ftesën për intervistë. Zonja Fahrie, a na tregon që sa kohë keni fillu ju me këtë kooperativë dhe ka ka ardhë ideja që ju me marrë këtë iniciativë edhe me punësu gratë Krushes këtu? Muj me thonë dy etapa me nda që në të nënë pas që ka ndohë tragedia në Krushe, kemi u burët. Atëherë pa mundësia për mbjetes, fillimisht e kemi themelu një organizat për personat pa gjetun dhe për identifikimin e personave të pa gjetun dhe u mërshëm me qështën e grave. Ka qenë 2003-2005, ku na jemi mundu dishka ma ndryshe me bo për këtë kategoritë grave në mes në TV isha dhe vetë, ndërsa 2005 në pamunësia për mbjetes, kushtet ekonomike të mija të vegjel, fillum të mirëm së që dhe agru në për familjet e veta me mbjell fushët në mes në TV dhe na. Po pamunësia me shqit në për treg, me plasun treg si e ve për shkak të abus në Kosovë, konkretisht ndoshta edhe në Krushe, atëherë erdhati te një ide që ato produkte që kemi vjel, t'i konservojmë dhe t'i plasojmë diku në treg, qoftë në përpanajire, qoftë në dyqane kemi pas në rrugë kryqëzore për personat pa gjetur me foto, në krahas fotografive kemi nda dhe një kan tjetër për disa kavanozat tonë, ku i kemi ekspozu produktet e tona, disa produkte më i me thonë deri në 3 ose 4 produkte kanë qenë në atë kohë. Dhe kjo ka qenë që mu i me thonë më shumë tit nga ka shti zorit mirëm me këtë aktivitet, po ta shti mburëm me këtë punë që e bojmë, se mbetëm në të nonën e kryq dhe pandime në askujt dhe fëmija normal që dojshëm me rifilu jetën prapi fillimit, ka qenë si ide jemja, është zhënu në përjetin e grave dhe sot jemi një numër i caktumë, që kemi numërin bi 50 punëtorë. So ka qenë i vështirë fillimi, edhe cilë është dallimi mes startit kur keni fillu, edhe tashti që jeni? Me thonë drejtën, fillimi ka qenë shumë i zorshëm, ka qenë një rrugëtim me plot sfida, me plot paragjykime, me plot injurime të njerëzve ndaj kësaj kategorie, më thonë kur flasë kategori, për kategorinë e grave të veja në Krushe. Ka qenë e zorshme se në Kosovë çdo qytetar e din që kanë qenë çdo sen e vështërsune, lejemo me prodhu diçka dhe me plasu në treg, po dhimbja ose vullneti për punë dhe për mbijetes t'i kalu të gjitha. Tash në 2020 në çdo sen ma letë, për arsye që luftave që ka bo 22 vjetë, i bën faktikisht, thmija e në rritë dhe i kemi përkra dhe thmit që në ndimojnë, edhe normal që është ma lete, po në atë kohë nuk kemi pas edhe infrastrukturë, kemi punu në për familjet e tona me shumë vështërsi, tash e kemi një vend ku punojmë, e kemi një lini të maqinve ku përpunohen dhe paketohen, dhe më thonë tash do send është ma lete. Me marë krahasimin në 2005-tës me 2020-ën, dhe nëse dikush mundet me më thonë që a rifilojsh sot, në këtë veprimtari i kisha thonë jo. Po çdo i ri dhe çdo zor të shton që të shtin ose detyron që me bot të pamundrën, me punu dhe me rrit fëmit. Cili është tregu me të cërën ju bashkë punane, ku e shetni produktin edhe prodhimit tuaja? Na fillimisht kemi fillu me tregun vendor, me panajire. Zinxhiri i shitjes ka qenë fillimi në zyrën në Krush, dhe mas ne kemi fillu të marrëm pjesë në përpanajire. Gradualisht gjatë prezentimit në përpanajire në kërë në afrua dhe dyqanet e mëdhaja në Kosovë, dhe kemi fillu me dyqanet e mëdhaja. Derin 2016 kemi punu me tregun vendor, dhe tash punojmë edhe me 4 tregjet e Evropës, kryesisht e kemi Zvicrën, Gjermaninë, Austrinë dhe Francën, dhe çdo vit e marrëm ka një treg të ri,
jemi të obliguar ose muj më thonë që jemi të bëm maksimumin që ta grumbullojnë sasinë e kërkuar sa na e kërkuamen në treg, sa na kemi kontraktuar për shembull për shitje me eksportën më tregun vendor. Ku e siguroni çumshtë, speca, domatet edhe prodhimet tjera? Po, fillimisht muajin qershor dhe korrek importojmë nga Shqipëria. Muajin gusht, shtator dhe mesit të torit kemi me fermerët vendor, ku i kemi të kontraktuar mbi 70 fermer. Ndërsa prap muajin nëntor, dhjetor prap importojmë nga Shqipëria për me mbush kërkesat në tregun vendor dhe të eksportin. A ju kanë ndihmuar dikush prej shtetit, qoftë Ministria Bujqësisë ose edhe prej komunës këto, komuna Rauvecit? Na si komunë jemi komunë e vogël edhe kryesisht mirët me bujqësi. Nuk muj me thonë që nuk na kanë ndihmu, po ndoshta nuk kanë ndihmu sa duhet, edhe nga shteti edhe nga komuna. Po ka prek edhe pak dora e qeverisë edhe komunës që sot jemi këtu ku jemi. Normal që te 2005 na kanë ndihmu ka pak, ndërsa pi 2005 deri me sot nuk jemi përfitues nga Ministria e Bujqësisë sot e 5 vjet. Po njerëz që vlerësojnë punën janë ndërkombëtarë dhe ata gjithmonë kemi pas krah. E falenderoj Bashkimin Evropian që krahas punës tonë na kanë ndihmuar me ndërtimin e një objektit, GTZ-ja, partneritet me ambasadën gjermane, USAID-i dhe deputetët e parlamentit Gjenevës, të marrë parasysh kushtet ekonomike të grave dhe kushtet ku gratë punojnë edhe veprojnë. Deputetët e parlamentit Gjenevës ju kanë ngritë kuzhinën me inventarin e kompletuar. Cilat janë produktet që kooperativa bujqësore Krusha i bën? Kooperativa ka 46 barkode që njifim në treg, kryesisht e kemi ajvarin që njifim me brendin dhe specet me kos, pasojnë lule lakën, pasojnë lakra, tranguj, domate, karota, gjitha artikujt sa i përket kulturave të bësisë. Çka simbolizon logoja e kooperativës tuaj? Logoja simbolizon gratë e veja, që nuk muj me thonë tash ndoshta që gjitha gratë kënë majtë shamia në krye, pasi që i kënë hupë burët, po disa gjenerata pak më të vjetra i kënë bajtë ato shamia, dhe me që ato shamia ose me që atë piklimin që e kënë pasë në shpirt, jenë konë të obligune që dalin prapë të fillojnë të kultivojnë perimet, të mbjellin specet, si para luftës që kemi kanë mjell dhe kanë punu, edhe mas luftës jemi mundu me vazhdu traditën e njerëzve të vranë ose të zhdukur. Që është një ditë pune këto në kooperativën tuaj? Nësa fillon orari punës edhe kure përfundoni? Tash kemi praktiku punën se janë 15 vjetë në pytje, në ratet fillon orari punës, i kanë 10 orë punë, dhe deri në ora 6. Dërsa ndrimi i dytë fillon në ora 4 te në ora 12, për arsye të ciklit të hajvarit, se nuk guxojmë me çit hajvarin dhe me shpraz pa kryer procesin e vet. Pa u bë zimja final. Dhe mas në ora 12 përfundon edhe çdo kush shpëndarat nëpër shtëpi, do të thonë, është një zinxhir i punës që ndodh vetëm në sezonin e hajvarit. Do të thonë që punojmë me dy ndrime, ndërsa në kohën tjetër punojmë prej orës 8 në ora 6. Jo me që mirë me produkte shtepjake, qysh ushqehen punëtorët këto, në kuzhinën tuaj, a ushqehen me produkte këtuit, a me gjatë tjera? Në thash edhe ma herët që deputetët e parlamentit Gjenevës në kënë ngritë kuzhinën, janë punësu me dy kuzhinjere ku përgatitin për gratë. Normal që gjitha produktet që i punojnë vetë dhe i konzervojnë vetë, normal që i servojnë edhe në truez. Ku shokon prej zyrtarëve shtetëror këtu më ju vizitu ndër vite? Të gjithë politikanët e Kosovës,
këtu një spi presidentit, të gjithë e kanë vizitu kooperativen, të gjithë e din kush janë gratë e Krushes, e din për sakrificën e grave të Krushes, dhe asë një nuk kujtohet që nuk në ka vizitu, të gjithë. Të gjithë kanë qenë? Të gjithë, kanë qenë në kanë vizitu. Cili është mesazhi zonjës Fahrie për gratë e Kosovës gjithandej? Por, ishala nuk ndodhë aja që ka ndodhë për gratë në luft, që kënë vratë fëmijët dhe burrët. Po, të kisha bo apel që gratë janë pak ma solidarizume njona me tjetërën, të punojnë, të janë ekonomistët mira dhe të shërbim vendit tonë, dhe bojmë maksimumin që të rritin fëmijën dhe të majmë rana në Kosovë. Zonja Farie, falënderit shumë për kuën tuaj. Na ju urojmë shumë suksese juve edhe gjithë të mira. Faleminderit juve, faleminderit për kohën.